kanë marë pankarta në duar, për të treguar qëllimin e daljes së tyre këtu, e të rriturit po përkujdesen për një gjë tjetër. Gjithë këta janë bledhur në zonën afër stacionit hekurudhor në Prishtinë, për të shënuar 5 qëshorin, ditën botërore të mjedisit. E veç qytetarëve këtu, ka edhe drejtues institucionesh, si Ministri Mjedisit Libun Aliu, si dhe ajo e arsimit Alberien Agafci. I pari në këtë rast, tha se është e rëndësishme që kjo ditë të shërbej për vedisim. Pak para se fillojmë, mu me këta fëmijë mbrëmë ndajt me bisedu pak. Edhe kur po i pyes, a dini çka është mjedisi? Mjedisi tha, është ajo që na rrethon. Mjedisi është aty ku jetojmë. Të dy fëmijët e kishin mjaft qartë idenë e mjedisit. Mbrojtja e ambientit në këtë zonë, por edhe në pjesë tjera të Kosovës, u tha se do të jenë prioritet edhe nga një pushtetare. Edhe për mua personalisht, si ministra arsimit, por edhe për ministrinë arsimit, është një nga prioritetet tona, kujdesi në përgjithësi për mjedisin, dhe kjo është edhe një nga 6 kompetencat e parapara me kurnizën kurrikulare të arsimit. Kurse organizatorët kërkuan nga institucionet që të punohet më shumë në ruajtjen e hapësirave të gjelbruara. Ne si organizata shoqërisë civile jemi këtu për ta dhënë kontributin tonë, ashtu siç kemi bër tash sa vite, idetë tona, eksperiencën tonë që kjo situatë të përmirësohet dhe nuk do të ndalemi për të marrë me problemet mjedisore, për t'i adresuar ato dhe për të kërkuar përgjegjësi. Nga kryeqyteti, aktiviteti të shtunës vazhdoi edhe në fushë Kosovë, por udhëtimi që zgjati për 10 minuta u bë me një mjet transportues mjaft të veçantë. Aktivistët e disa prej organizatave pjesëmarrëse thanë se ngjarje të tilla i duhen më shumë vendit. Në secilin ditë ne duhet të jemi të përkushtuar ndaj mjedisit. Ky është adhëu jon. Unë kam vendosur marr pjesë pasi që gjithkujt i duhet një ndihmë më shumë, edhe kur është një aktivitet që i bën mirë vendit, neve, do të thonë natyrës. Posa aktivitetit për mbledhje të mbeturinave, këto mballën edhe 30 dronjë. Ato udhëruan nga një kompani kosovare. Kompania jone ka motën tritemi së bashku, edhe një kësisht në urritë së bashku, dhe me thonë, me pas një synim që njerëzit në botë mos me lonë janë i tjetëri në anash. Në fond të gjithë beturinat e të buara, u morën nga kompania e pastrimit.